kështër do tjetë aji që duhet të forcuar përsëritë, natyrisht se shtetin kemi krijuar me 17 shkurt, por si që dim të gjithë edhe në qytetin e Prishtinës, edhe në Republikën e Kosovës, na kam betë dhe shumë punë për të bërë, andaj ju uroj të gjithë një vit të sukseshëm, edhe pse e dim se gjendja ekonomike dhe sociale nuk është më e mira, nuk është ajo që kemi dëshiruar para 7 viteve, por ne sot mund të betohemi dhe të angazhohemi që do të punojmë sa më shumë që është e mundur për këtë Republikë, sa më shumë që është e mundur për liçenjën e qytetarëve. Por kisha kërku që me një minutë heshtje të nderojmë të gjithë ata dëshmorë të cilët kontribuan, por po ashtu të respektojmë edhe të gjithë njerëzit që kanë punuar në krijimin e këtij shteti, në shpallin e pavarësisë së këtij shteti, në krijimin e Republikës sonë.